ndodhemi ende në zyrën e kryeministit të Republikës Shqipërisë, zoti Edi Rama, nuk na ka dëbuar. Edhe për 4 vite do jemi. Edhe për 4 vite, po. Shpresoj që këtu do të jemi, nëse zoti Rama nuk i mbushet mendin se e ka thënë, unë iki kur duam. Robi plaket kur do vet. Po prit rritet i çik Zaho, se pa urrit Zaho se do ikej. Ka fëmijë për të rrit. Edhe ta rrisi Zaho ta bëj kryeministër. Po bën një pauzë, vë ta ulan ballën, një vit e gjysmë sa të bëhet ai. Ç'e gjet? Jo, se gjej. Anxhi, të lutem na nxirr një gjë këtu. Ashtu syri administratori inceneratorit të Fierit u ekstraduar nga Zimbabvia ngjelet në burg Loran Dusha. Kishte ndonjë no comment? Jo, no comment, po si nga Zimbabwe ky. Ha pra, si ka në Zimbabwe. Zvicër, edhe nuk e sjellin dot. Këtë kanë gjetur në Zimbabwe të somës. Zimbabwe ka dhe luftë civile aktualisht. Po gjetën. Ku ti gjoj? I shkoi në shtetit. Në një luftë civile që u bën në Zimbabwe, që Zimbabwe pritet edhe të ndahet si shtet. Po. Edhe gjetën këtë. E gjetën. Ku do shteti? E ka Ore, ka marrë bis ky ka marrë telefon orat, më gjeni këtu janë burg Shqipëri. Ja ka çuar WhatsApp lokacionin. Se sa Zimbabwe, kanë ardhur këta të spaku se këta të gjej, të thajnë pite këta. Edhe kanë ekstraduar. Dhe na metën pse se marrin. Pa i është ka kërkuar asil politike, është figurë e lartë. Tu të inceneratorët të ai del her pas here edhe emisione, se puna është kur del emisione je ke më personalitet. Më kredibël. Kredibël. Tani, duhet t'ju them një lajm shumë të keq. Por sa është dhe shumë i mirë. Të lutem, Anxhi. Instat, popullsia më 1 janar 2025 rezultoi 2.363.314 banor. Pa ishim 2.4 miliona. Në qoftë se bravo, në qoftë se referohemi censusit fundit, ne kemi qenë 2.4 milion banor. Pra, edhe 100.000 pas kanë ikë. Po janë 100.000 në 2 milion, nuk janë kin. Që është 1.5 miliard. Po mirë se ne na dorën edhe 150.000 fleta votimi më shumë. Ta them prapë. Edhe 100.000 pas kanë ikë. Këto kanë ikur e përshëndetur në aeroport. Këto kanë hyrë, këto kanë dalë. Ky është një lajm i tmerrshëm. Kjo tregon popullimin, kurrjen e popullsisë. Edhe Tirana është plot, nuk bi dakord. Tirana është plot me njerëz. E ke pa Tiranën plot me njerëz? Po s'dal, s'para dalë se zhvap. Po dile shikoje Tirana. Ti del vap dhe shef tresh më duket. Plot me njerëz, qyteti gjallëron. Shko në Ersekti, plot me pemë. Plot. Edhe? Plot pra. Është plot, po. Dhe kjo është perspektiva e atëut tonë të dashur. Kanë ikur që nga censusi i fundit dhe 100.000 të tjerë. Dhe me këto ritme, Shqipëria 2030... Ta dalim censusit, s'ta bëjmë. Shqipëria 2030 do të jemi 1 milion, sa ka Tirana sot, gjithë aq do jemi. Mendoj unë, me këto ritme. Si thua ti, marr avokat? Jo, unë them ta ndalim censusin, shpëtojmë. Pse të friksohemi me to shifra që jep censusi? Më mirë është ku e di që jemi 2.4, 3.2 milionë. Futë 5, punë më fort. Futë 5, jemi 5 milionë deri pra. Kështu na prish qetësinë censusi. Që më mirë ta mbyllim. Këtë popullsi që reduktohet, vazhdon të zvogëlohet, çuditërisht kundër çdo lloj logjike ekonomike, vazhdon në mënyrë galopante, euforike betoni. Rriten kullat, vazhdon apartamentet bosh, dhe fryet, edhe çmimet. Jemi në kohë lufte. Për sa kohë rriten kullat betoni dhe çmimet e apartamenteve. Do të thotë, ka një mospërputhje ekonomike, do nuk ka ndar që e peshon dhe që e mat. Opozita nuk merret, opozita ka halë tjera. Pushteti thotë, po jo mos i shiko thotë, një sekond thotë. Lali thoshte, prisë do vinë thoshte, ata fukarent e urës vojgurore, do vinë këtu do blejnë shtëpi me bashkë me fëmijët. Po, i thotë edhe ju ka mbrit vlerën e ndërtimit. Vlerën e truallit. Çfarë ndodh? Pra, një popullsi që është firaksur edhe 100.000, ma nxirë që lajmin tjetër, Anxhi. Urdhro, kemi ndërtuar aq sa do të rrëzohemi. Shkëmbi, Shqipëria po mbështetet te ndërtimi si i vetmi oksigjen ekonomik. Kjo nuk zgjat. Pra, çfarë ka ndodhur? Është fryrë kjo fluskë ekonomike. Gjithçka është këtu dhe gjithçka merret që këtu. Gjë që këto sektorët e tjerë të jetës janë të pavlefshëm. Dhe prandaj as i jepet vëmendje edhe shtypen, sepse e gjitha është tek ndërtimi. Dhe prandaj ndërtohet, kuptohet, përmes ndërtimit pastrohen edhe parat ato që vinë nga
Nga kush? Nga jashtë. Nga ata që ka larë pleqja shtetit. Pra ata kryeministri del 2 milion euro tha. Do lejojnë do t'i legalizojmë ato parada se e kanë ndërtuar ta ka punuar nëpër. Po ka punuar kurbet. Kurbet ka larë byth pleqta. Po Ai gagu shkret, nga sikleti ka dhënë lek. Tani si ti mbaj, ky valizhe kod jo, ti bëj shtëpi. Dhe kur të bjerë, ai sa do të rrëzohemi thotë djali eksperti, jo ky është Flavio, po ai që kishte ftirur Flavio. Kur të rrëzohemi thotë do thonë turistë, si puna piramidave të Sudes, bëni gati. Më nxjerr çik lajm tjetër këtu. Këtu them duhet të kenë kujdes ata që të blerja, pra të porosia apartamenteve njerëzit që porosisin apartamente nuk duhet porosisin apartamente që janë në grop. Sepse rrezikon atë që sapo the suden. Unë qelloj që një ditë bukur ndërtuesi thotë nuk kam me çfarë ta ndërtoj. Me ato lekët e njerëzve dhe një lajm që s'është në Shqipëri, po që ka të bëjë shumë do u them pse. Pushimet tuaja mjerimi im. Protestuesit kundër mbi turizmit dalin në rrugët e Europës jugore. Domethënë diku nga Spanja. Çfarë ka ndodhur? Hajde turist si në Shqipëri. Siç mburet qeveria do të çojmë 20 milion turistët. Dhe çfarë ndodh? Për vendasit është mjerimi yt thotë. Edhe në Shqipëri keni vënë ajo një nga arsyet pse rriten çmimet janë këto apartamentet që i kanë marrë për Airbnb se i lë për turistat ato. Dhe vjen turisti, më rritet 80 euro natën. Po, se thotë 80 euro kam edhe aty. Shkon 3000 euro i shkon aty, 4000 euro i shkon në muaj. Edhe e merr me qira thotë, ma le mua këtë apartamente për 10 vjet thotë, me sa do? Me 1000 euro në muaj. Na 1000 euro në muaj. Po, natyrisht rriten edhe këto gjërat e tjera. Po janë rritur hotelet. Janë rritur restorantet, është rritur gjithçka dhe në Spanjë kanë dalë, ne jemi rahat, hajde tomë në somos edhe ne si gjithë. Po në Spanjë kanë dalë dhe kanë thënë urdhoni, pushimet tuaja janë mjerimi i ynë. Ne nuk dalim, ne s'kemi pse dalim, ne jemi mirë. Ne dalim me shtetin. Turistet, po. Ne urdhojnë, gjithë kanë kuptuar këtë. Të lutem Anxhi, një gjë tjetër. Shitjet në tregtin me pakicë, rritje me 7% në 3 mujorin e parë. Pra, janë rritur, në qoftë se ti bleje një paket ushqimesh në 100.000 lekë vjetra, tani blen 107. Do duket shumë, ama që kemi në 7.000 lekë, po për një pensionist, apo jo? Jo, pensionistë shumë ajo, po më tepër që në 2030 do rritet pensioni për pensionistët. Po, avash. Po, por dalim nesër për këta... Urdhoni, tjetër efekti këtij bumit ekonomik të ndërtimit edhe të turizmit. Pra Shqipëria, po e them ndonjëherë, jeton brenda 2 flluckave. E para është e ndërtimit, ku është hedhur gjithçka dhe nga ku merret gjithçka. E dyta për të mbajtur të parën është turizmi. Po që shikoni keni po zhvillohet Shqipëria, po vin turistë shumë, ka nevojë për apartamente për të mbajtur gjallë, siç do të edhe me piramidat. Shpejt se po ata që hynë të parët ata marrin më shumë. Po, se rritet vlera, bëhet kjo, bëjnë gjitha dhe pastaj. Po, unë të ndërna shërbejnë, nëse filloj luftë, kemi plot pallate, plot garazhe ku të futim në vend strehim. Mund të t'i përdorim. Raporti i OECD, alarm për tregun e punës. Aftësitë e punonjësve shqiptar, sa e 37% atyre të BE-s. Pra, do të thënë, ne jemi sa 1/3 një punojësit BE-s për aftësi. Po, punojësit shqiptar këtu, jo shqiptar atje, si Çaplini. Punojësit shqiptar këtu, i cili shqiptar këtu, jo është i paaftë. Po, e thama të Barcoletën, që i tha, si tha me byth pullet bëj ves trucion, të shkëllju unë ta. Edhe Barcoleta e kësaj është i kone e Enverit, ishim ves 8 lekë, 8 lekë bënde veza. Një vezë. Po, të shika shku 20 lekë. Kone e Enverit bënde 8 lekë veza, mos ju tash mos bënde konsi, jo po në Zelandë është 12. Vezët e jashtë standardit ishin 6 lekë. Dhe një pull bënde vetëm vezë jashtë standardit vogla. Dhe bëjnë bledhe kolektive, atje demaskojnë. Po, prit bëj autokritik pula s'ka, edhe i thot e sekretari parë, Gjell. I thot, thot edhe na thuaj, që me ndonë?
Po pse për 2 lekë të shkëllyp bjutën nuk? Dhe punoj si shqiptar. Jo se është më i paft, natyrisht tafsët ka likur në BE. Po këta që kanë kërë për 2 lekë të shkëllyp bjutën, për 400.000 lekë vjetra që punojnë, po shumë janë sa 37% e BE-s. Iqe, Hekurudha, dhe ky ishte lajm bomb. Ky ishte lajm bomb. E ka shqiptare.com, mos e humbisni. Hedh në rrugë. Domethënë Hekurudha hedh në rrugë. Shumë e bukur si tezë, hedh në rrugë. Nuk është hedh në shina. 47 punëtorë, mes tyre elektricistin në prag pensioni. Punëtorët protestojnë, shkurtimi i vendeve punës i pa drejt. Në fakt, i pa drejt. Është mbajtja në vendit të punës, kur s'ka tren, gjithë e kot. As e Hekurudh s'ka. Se tren da kenë edhe kështu për zgjidhje, po s'ka Hekurudh. Askush nga këta nuk thot, ore, mos na mbajtën për zgjedhje. Nuk e thënë sepse këto janë mbajtur për zgjedhje. U tha që do vinte treni tani verën e këtij viti. Pastaj u shty mot. Se si vjet do vinte aeroplani. Erdhi e buxhet pacolli, bëri tong iku. Edhe shlon dhe ai për më vonë edhe ai me vonesa. Tani, o shqiptar dashur. Ore ti gëzoni këto lekë se tonat janë që i keni ngrënë. Por kur s'ka Hekurudh, kur s'ka dhe tren, mirë është që sikur shkurtohet edhe ai punëtor. Po nuk është Elon Musk këtu. Erdhën zgjedhjet prap. Po për 2 vjet i marrin prap. Po. Në hapër momentin, se ç'do me Elon Muskun? Po Elon Musku bëri një departament për qeverinë, për eficiencën e qeverisë. Po. Dhe staf. Dhe ai pa që se si shpërdoreshin fondet publike dhe të administratës me të tilla skema që Hekurudh s'ke po merr punëtor. Fiks. Nuk të donte për shembull një lloj materiali dhe ti kishe punëtor, ose kishe ca shoqata që merrnin para për ca projekte që si shërbeshin fare Amerikës. U pa që kishte ardhur në Vlorë një balen, edhe prit kur ndërtoi shoqat për mbrojtjen e balenave në Shqipëri. Anxho, lutem miqe këtë më nxirr një gjë tjetër më interesante se kjo. Urdhë. Që të kuptojmë se sa koqe është ky popull. Kërcënoi me armë zjarri punojësit që poshtronin rrugën, shpatët kërkim 39 vjeçari. Po mirë se ka qenë shtrim elektoral. Ata kanë qenë jo tani në dart Korçës. I kanë nxjerr pistoletën punëtorit. Urdhoni, ky është populli. Mund mërzitet dikush doj, po jo mos jam unë kështu. Si e kështu e në formë tjetër të keq, ai mos u mërzit. Mos u mërzit se e kam për impulsivore, nuk e kam që e koqe nxjerr pistoletën, po jemi impulsiv, edhe me njëri tjetër nga herë fillojmë kot. Edhe për shkak të klimës. Është pak nxehtë si këtu. Po, është që shumë nxehtë. Shumë nxehtë është. Po si ne do piraki këto dhe bëhen. Po hapen në gjaku ashtu duket tresh. Janë dukur sikur po e sulmojnë ata punëtorët e zishtit. Syri TV, vijon pengëmarrja e urdhit të psikologut. Ish presidentja Treska nuk lëshon karrigen. E kush e lëshoi karrigen në këtë vend? Si ta lëshoi po? Askush. E kuptoni që bytha është organi më i rëndësishëm për njeriu. Meri ku diun, meri karrigen të vrasë. Po ti jam një karrige, po jo zyrën, ti ma gjithë kohë s'ka karrigen. Po do atje në zyrë, po? Në zyrë. Po. Edhe Tipike shqiptare. Imagjinoni ka nisë me vulën e PD-s kjo, dhe tash është bërë precedent. Është kështu apo jo? Po kështu. Sepse për ata që se din. Njëjti rast është në fakt. U bën votimet. Jo, s'është njëjti rast, sepse në Partitë Demokratike në 2021 u bën votimet mbas zgjedhjeve, nëse të kujtohet, fitoi Luli. Pastaj nisi lëvizja e Berishës dhe pak më vonë u bën sërish të parakohshme. I bëri Berisha më thash. Këtu, asaj kryetari që është Matan Derës i ka mbaruar mandati 8 vjet. Edhe kishte humbur zgjedhje? Po jo më s'ka hyrë zgjedhje. Nuk ka hyrë zgjedhje, ka tjetër kush. Ka kundërshton. Po ty ndë pa. Mi s'ka hyrë, po nuk mund të hyrë se lejon ligji. Po ashtu. Kjo nuk ka hyrë. Po e kundërshton zgjedhjet. Bile as nuk i kundërshton, pak në intervistë që kam parë. As nuk i kundërshton, po pritet. Pritet se kam bën angime. Dhe urdhoni a mos vall, po rregullon ai dokument që ka bërë këtyre viteve. Çfarë them unë? Jo kot. Kot e fash, avokat. Po kjo është bërë precedent. Nuk hyn në raste të tilla se ato të urdhit të dentistëve kishin marrë, kishin futur në burg. Po më është thjesht regjistrohet vendimi i kësaj presidentes së votimit, regjistrohen gjykat me përmbarues gjyqësor, me policinë, edhe e nxjerr direkt e fishek. Po.
Tash nxjerrë nuk kam në interes personalisht. Jo, mos zbatimi i ligjit është i Po thjeshtë. them që për mua më vrasin sytë dhe veshët lajme të tilla idiote që një person që ka marrë paktin në shkollë të lartë, por thonë nuk ka njeh procesin e votimit ose los me procesin e votimit se do të isha shumë dakord, mos si thot Berisha nuk e njoh. E vlodhën. Procesi është në rregull. Kjo nuk është palë, po gjithsesi kjo e kundërshton dhe s'le njëri ty. Mirë, më nxirr një tjetër, s'është avokati, nuk është për këto gjëra. Nxirr një tjetër. Avokati i popullit. Prezanton Logo zyrtare në 25 vjetor në krijimin e institucionit. Urime avokat. Avokates. Avokates, më fal. Jo se ka duar edhe Eraldi, Po problemi 25 vite është i Po 2 vjetësh, ha? Aq në 2023-shin, po. 2 vite U bën fiks. 2 vjet. Po. Po ka 3 vite në Ka mandat kjo. di unë këtë se di ti. Vajti avokati. Sepse i mbaroi 2017-ën marrëveshja Rama Basha, solli avokatën e popullit, këtë që kemi aktualisht. Që ka bërë monarki të trashëgueshme. 17, edhe 5, 22 duhet ikte kjo. Duhet ikte. Ashtu, edhe u hapet procesi. U Në hap. atë proces kandidon dhe avokati nderuar Altin Goxha. Goxha. Bukur. U bë të gjesa, u bë të gjitha. Shkojnë votim, mbaroi, nuk u zgjot kush në detyrë kjo. Hapin prapë se duan ndërkombëtarët. Kandidon ky zotëria këtu. Merr 44 firma. E majta 45, mos marr. 5, po. Pse gjithmonë del këtë 44? Po se janë 2 katra. Po 45. Merr dhe majtas, dhe djathtas, dhe mes, dhe mbrapa. Dhe anash lart, po si tani. Bukur. Ushty, erdhi puna tha ndërkombëtarët, ore do e zgjidhni këtë? Po tha. Ne tha, duam që zgjidhet avokati i popullit, tha, Besim Drejgjoni. Po pritë i tha Nikol si janë sa dia që ka kandiduar. Ore, merr Nikolën tuaj tha. Ne kemi Besim Drejgjoni tha. Dhe ndërkohë, edhe avokatja e popullit po merr kohën e vet, ka hyrë në vitin e 9 të saj. Historik. Edhe i bie që më shumë se 1/3 e kohës që ka jetë, tjetë ajo zonja me një mandat të cilin nuk është i veti. 1/3 plot, 1/3. Nuk është i veti. Jo, nuk është i veti. Mandati s'është i asaj. Si ke mundin? Do vazhdojmë trim, edhe ne kandidat. Po. Pa funksisht kandidat. Tani Ashtu se hapin as vula, as vetë. Nuk japin sepse sidomos tani që 86 vota i ka qeveria aktuale. Ne, se po shteti ynë është. Po, kur marrëm emisionin, mbase takojmë Ramën tash, me që jemi të zyra këtij. Qofse s'ka vajtur me nej dasëm, siç ishte te ka leksi. S'ka dasëm. Miro, neve u kënaqem për veten tonë, kismet javën tjetër, po nuk që kaq nxehtë jemi. Po që nxehtë pastaj. Prap jemi. Pse be? Se shëndet, përshëndesim nga ana tjetër Anxhin, natyrisht erdhi sa zbriti nga zyra e kryeministit dhe Kristi. Ai ka nis keq mandatin e katërt. Pse? Ngeli me kryeministrin. Falenderoj avokatin Erald Daga, unë jam Armir Shkurti si gjithmonë dhe miru takofshim.